Kum thirr sa kum mujt për ndihmë, mu ka afru Nait Hasani, edhe ka vdek në dur të Nait Hasanit. Krejt çka kam mujt me bo, u dashke me ja nal, po gjaki s'u nalke, pi tana anëve. Derdhi shumë gjak, se prej qafa, krejt i ra kështu. Nuk e di gjë, veç kur ja kanë nis granatat e para me ra, krejt çka muj me thanë është që e di që jom shtri. Çantën e kom pas me veti, jom shtri në tokë dhe ti nishin njerëzit tu piskat. Qemajl Bytyqi, e kom pa që ja ra manena, një, një, në atë pjesë, po nuk e disha a, a ka kap naj plumb apo shkonsh në pyetje. Pi Karaulës gjujshin me krejt arsenalin që e kanë pas, ata ishin përgadit një ditë përpara. A ishin përgadit me skele, qysh ishin përgadit, po pi Karaulëve gjujshin pi tana anëve, kanë gjujt me pushk, pishko, pushko mitrolez, kallash, snajper, e, granata hedhës, këso, që në kon, se ja kon pas mul një në mur, kon me, me flutur. E, me murtaja, do s'kanë lanë arsenal lloj t'armës pa përdor. Krejt çka kanë pas. Krejt çka kom mujt me pa, i kom pa që pa shkojnë në drejtim të kuzhinës, ja kom nis me ngajt mas tyve, gjujshin pa ndërpre, ti shishe njerëzit tu ngajt bike, dang se e kapke plumi. E, u shtrëngoshe kur të kap ty. Ka ardh një plumb qështu, ma ka pas djeg një farë trener, e kom pas vesh qitu, Halim Shatrin, Certës, e ka kap në krah. Njëjtë. Ati ku mujt me nimu, me qu te në kuzhinë ku jemi shku. Ku shku në kuzhinë, hinëm podrum poshtë atje, po mes tjerës që mujmë me kap pakës është e, një farë Suat Brava, një djalë i ri, 17 vjeç. Ta kish pas kap granata shumë keq edhe qa barkin komplet këtë. Këtë barkin e qanë. Gjallë, folke. Ata shokët e Hanit Elezit, fort i kanë najtë gati. Se nuk ish lehtë me pa një njeri me bark të qamë, zorrët përjashta, e me ja majtë me dorë, qështu që. U lodhshin njerëzit, me rënë e kanë bo. Komplet ata shokët, s'pa du mi veçu, secili prej tyve të Hanit Elezit. Më ka ra pak hise me majt, nëse s'gaboj shef, Shefket Berisha, më ka thënë afroju bre ngat pak një mom se po du me shku në banjo. Kur e përmendi ai banjo, unë e kom qitë dorën qitu, edhe ja kom majt zorrët, tha dhe unë bre kom nevojë me shku në banjo. Qysh të me dalë në banjo të me bark të qanë. Thashë në të vjen për Shefketi, Avaloni, në të vina joni për tyve, tani të qojnë, s'di shë me boti. U kthy Sherifi, ja qiti dorën këtu, e qun në banjo, se lypi me shku. E kthyn prap, piskam, ka ndrru jetë dikur, Qyre, nësa situata do të më konë për një me qilik. Në atë kohë se si mi konë mirë në kry, ose kemi pas një forcë që nuk di me përshkru. U pat bo krejt normale, shka do që shishe. Kur gjujti NATO, do më kthy veç pak mrapa, erdhën predhat, janë konë predhat të aeroplanëve të NATO-s, janë konë predhat të aeroplanëve të Serbijës, unë nuk e di, po ishëm drejtim të ngojt bashkë me një shok Gazmen Këlgecin, i Vraniqit, të Suharekës, ka ra predha dhe u bo pluhun të në anë të në ramë dytë për një rendi, u shtrinëm. Në atë moment u heq pak mjegla, pi tham gaz qu, se desh me hi me një objekt tjetër. Pe kthej kështu. E kish pre në qafë qëtu. Komplet. Qafa i kra kështu. S'di qysh është organizmi i njerit i ndërtun. Po e folke. Në ato momente e këtë që mujke me thanë është mos më lejmë bre tha dorë tëve. Unë kum, kum thirrë sa kum mujt për ndihmë, mu ka afru Nait Hasani, edhe ka vdek në dur të Nait Hasanit. Krejt që ka mujt me vonë, u dashke me ja nal, po gjaki s'u nalke, pi tana anëve. Derdhi shumë gjak, se prej qafa, krejt i ra kështu. Sot, bo më më thanë, ha bukë nga qasaj kufomës që aty, një njeri me mend kry nuk mundet me hongër bukë afër në qasaj kufomës. Po në ato rrethona aty nuk ish një kufomë, ishin Përmi 100 kufoma që ishin anësh të shpërndame dhe ti hajshe bukë qëtë. Hajshe bukë. Për besë më vjen keq që ishim jemi kon shumë të ftoftë atëherë në atë kohë. Sot në na kujtohna qysh a kon gjendja jonë psiqike. A mund dikush me na kallxu valla qysh jemi kon ato situata. Që në kushte normale ti për një me veç atje në qoftë se është edhe ja 20 metra ma larg edhe mos me pa hiç ti s'un hajsh bukë. Na hajshëm qatë. Nuk di me përshkru atë farë.